Prej nesër në mesditë dhe për 7 ditët e ardhshme do të ketë bllokim të plotë të pikave kufitare për hyrje dhe daljen e kamioneve të mallrave. Transportuesit nga i gjithë Ballkani do të parkojnë kamionet në kufi, të pakënaqur nga sistemi i ri për hyrje dhe dalje nga Bashkimi Evropian, me cilin për shkak të numërimit u shkurtuan ditët e qëndrimit të shoferëve. Protesta është e përbashkët për transportuesit e kamioneve nga Serbia, Bosnjë-Hercegovina, Mali, Zi dhe Maqedonia. Të gjitha pikat kufitare tek ne do të jenë të mbyllura për transportin e ngarkuar, ndërsa nuk do të ketë problem për hyrje dhe dalje të autobuseve dhe makinave personale. Ние от наша страна, како превозници, решивме да ги затвориме следните гранични премини. Тоа е Девербаер, Делчево, Ново село, Дојран, Богородица, Меджитлија, Чафасан, Блато на Дебар и Блаце, додека Табановце останува отворен од наша страна, меѓутоа нашите колеги од Србија ќе го блокираат. Muratovska paralajmëroi se sistemi i ri, sidomos nga 10 prilli, kur do të fillojë numërimi elektronik, do ta shtrejtojë transportin e mallrave dhe do të dëmtojë jo vetëm ekonominë vendore, por edhe gjithë ekonominë e Ballkanit Perëndimor. Por problemet tashmë kanë filluar. 100 transportues bosnjak janë ndjekur nga policia, janë çuar në paraburgim dhe janë deportuar sepse kanë tejkaluar kufirin prej 90 ditësh. Muratovska thotë se raste të tilla ka pasur edhe me transportuesit e vendit ton. Këta persona nuk janë terrorist, nuk janë emigrant dhe me ta veprohet sikur të jenë kriminalët më të mëdhenj, reagon ajo. Se pasoja do të jenë serioze për biznesin, paralajmëroi dhe kryetari i Odës Ekonomike Branko Azeski. Не решава ништо за подобрување на обраделена област во Европската унија, создава сериозни проблеми за нас. Очекуваме од понеделник реакциите се прошират во сите земји кои што се погодени од ова. Не очекувам брзо решение, али очекувам повлекување на одлука. Se është i mundshëm kolapsi i ekonomisë së Maqedonisë, e tha edhe ministri i transportit Aleksandar Nikolovski. Sipas tij bëhet fjalë për një problem shumë serioz, për cilin është diskutuar me Bashkimin Evropian, por nga ana e tyre nuk ka pasur mirëkuptim. Transportuesit e kamioneve janë të revoltuar sepse për gjitha veprimtaritë e tjera transportuese ka zgjidhje vetëm për ta jo. Thonë se zgjidhja është e thjeshtë, të vlej edhe për ta përjashtimet që vlejnë për personelin e kabinave të transportit ajror, detar dhe hekurudhor.